Çmime më të ulta se javën e kaluar, shumë vizitor e pak blerës. Me pak fjalë, kështu e përkufizuan edhe ditën e sot me tregtarët që e kishin ekspozuar mallin e tyre në tregun e madh të qytetit në Gostivar. Sipas tyre, mungesa e rinis që migroi vazhdon të reflektohet, jo vetëm në treg, por në çdo sektor. Patatët 5 miliard, salata 6 miliard, pim vajt miliard ka pak 6 miliard. Këtë shmimet këm pak ka 2 miliard, rinej s'ka, rinej e i murë gurbet i kitë. Patijonët i gikë 3-4 dinara, parë është 4 dinara për kitë vakt, patijonën e disa punë ka ajë. Specat 8, 7, unë vetë me tokë punë e më tepër punë është e. Se kur u kanë mjë, tepër lirë është. Nuk shkon asë gjonë, s'ka pare, s'ka kur gjonë. U bo pusto. A blen njerëzit? Blen te këtuk, ti lutit ditë që opa 5.000 lartë, një mjallë të 6.600 linarë, do të bon 300. Qa të bëjë halit? Qka bon me 200 euro? Me 200 euro penziki. Plotë edhe, 200 euro penziki. Shtetin është e kemi. Shtetin është e kemi. Gjithë shka që sot është e ekspozuar në treg, dikur e kishim në përkopshte tona. Thuaj se asë gjë nuk blenim, andaj, me që nuk duam të punojmë, do të duhet të paguajmë. Kështu u shprejh një nga qytetarët që e hasëm sot në tregun e qytetit në Gostivar. Tokat mbetën të shkreta dhe nuk ka kush i punon. Kjo pasi që të moshuarit nuk e durojnë dot më mundin e punës fizike në Përara, ndërsa rinia kanë migruar dhe nuk dëshirojnë që të qëndrojnë në vend për të punuar tokat që kanë. Pa shmimet sekundra punojmë, ashtu janë shmimet. Arët i kemi lënë pa mjellë, pa ne dim ma para se jem pjakune të edhe të tre vjetë konë. Mjellë qim, kishim lopë, edhe ashtu bëshim i darë, nuk blejshim asë gjanë, kryp dhe gasë. Lojloj shmëri produkte shumë cilësore të freskë ta gjenë në tregë gjdo të martë dhe përdalim nga dikush që vlerëson vetëm çmimin në bas të mundësive të veta, dikush konsideron se tëra jo pun nga mbjellja deri në mbledhjen e frutit për ta radhit në treg, s'ka çmim që e paguan. Sot janë lira që radhit kanë gjonë më shrenjë, ja, pa të ligjonë, speci, krejtë që kanë gjonë 10 miliardë, 12, a sot janë çmimet shumë mirë. Gjepi si jo? Gjepi breqalë versën. Ka? Ka, për të njërin ka, për njërin s'ka, ashtë e nuk mund, njërzit i e një lojë, a më në që këto punojnë, që gran Gostivara si jam më breqal versën. Për punëtorin dhe me thonë ka? Për punëtorin ka, që cëllot në kisha si ikon, cëllot këtë vëratë. Në me thonë ka, ama duhet punësh 7 në Saba, gjallin dhe kumë Zvicër. A punon pim 7, shkon, e në kur vinë 9 në këshëm. Unë i thashtë e mërë të punësh në Gostivarë, atë shëm, dhe fituesh, e në diherë ma shëmë sa fiton në Zvicër. Se këtu nuk kemi rëzhijat më doja dhe pagesat më doja si në për Zvicër në për Gjermani. E shumica bashkohen të glersimi se për të varfërin i shtrejnët mbetet çdo shmim, e për të pasurin çmimi nuk përbën problem. E në mesin e këtyre diskajeve mbetet e vërteta se gjërat elementare që i duhen një familje duhet të blehen me pa tjetër. Po ato çka duhet që në ma elementare është do njëri të gjane, do të gjindit. Të e sendet që kanë nevojë, zdo një shpi, zdo një familje. Ju si gjindeni? Po mirë, mirë, ja dalim qësh. Me tardurat? Po mirë, jemi të knashët, prej ashtë, kratësi. Po si dhe qëtë edhe këto, përse për këtë që këtire artikullet që janë ma elementare për shpi, besa që zdo njën e gjindet. U boj se cënit e super, prekrasni ima tiza, boga tiza si Roma vima. Qmimet janë mirë, ka edhe për të pasurit edhe për të varëfërit. Patatet e freskta i shohim me çmimin 50 denar, speci i kualitetit të parë 70 denar, javën e kaluar ishin më shtrejnët. Për mua janë të lira. Të lira janë? Për mua. Pa fjatar qëshit le. Ka edhe të lira edhe të shtrejnëta. Kur ke para, çdo gjë është e lirë dhe kur nuk ke, çdo gjë duket e shtrejnëtë. Ngërçof pak ma shtrejnë se këto janë. Ashtu? Ashtu. Gjepat si janë? E gjepat të shmrazët janë. Të shmrazët që në gjepa, si nuk ka. Po, unë e kumë edhe vajzën në Zvicër edhe gjallë. Ju në ndimojnë ka pak. A vetëm me të ardhurat e këtushme nuk dilet, a? Nuk dilet. Me rogën e këtushme nuk dilet. Kujtojmë se e Marta është ditë tregun në Gostivar dhe i njëjta i sjell gjallëri qytetit në krahasim me ditët e tjera të zakonshme.
krahas qytetarëve të Gostivarit, ofertat në treg vinë për t'i ndjekur edhe banorët të vend banimeve për rreth. Megjithatë, edhe kjo ditë nuk e ka rëndësinë dikurshme sepse të njëjtën e kanë zbehur numri i madh i tregjeve të vogla që për çdo ditë ofrojnë mall të freskët dhe me çmim të arsyeshëm.